Ne do të kemi parasysh Arbër se formalisht Zoti Berisha nuk është kryetari i Partisë Demokratike. Formalisht kreu i Partisë Demokratike është ai këshilli me 25 apo 27 emra. Por më besoni, në momentin që Zoti Berisha do të jetë zyrtarisht kreu i Partisë Demokratike, Partia Demokratike shpallet parti non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Që edhe sot, kjo forcë politike duhet izoluar se talibanët. Nuk është kjo alternativë për të përmbysur Edi Ramën. Nuk është alternativë sepse kjo nuk ofron gjë politikisht. Këta më vjen për të qeshur. Kanë dalë me dy deklarata që do bëjnë një program politik. Dhe unë pyes veten, po mirë, ky program politik që do të bëjë sot Partia Demokratike, do të ketë një pjesë me politikën e jashtme apo do të jetë një program politik pa politikë të jashtme? Domethënë se arrim pasaj situata që është haraga. Partia Demokratike e Shqipërisë sot është e qelbur nga koka. Si peshku që qelbet nga koka, është e qelbur nga koka Partia Demokratike e Shqipërisë. Dhe është më izoluar se talibanët. Le ta marrë kreun e partisë Zoti Berisha, partia shpallet non grata.